Përshëndetje krejtve, unë jam Ergisi, sot ja rikthimi një video të re, Restorant Tyson 2. Sot kena me bo se gjona ndryshe. Që emri kam vu këtit. Se emri i bukur. E, shkojmë, pse mi nxjerr njerëzit kështu mu? Ma se ndreqe tani, shko si mi nxjerr njerëzit. Prit ndreqet se tani sa u fut, na, dol. U ndreq. Sot kena me bo se gjënë ndryshe, sot kena me zmadhu venin, kam për të shku tani, mos të kupim ko, ta zmadhoj direkte. Shkoj, shkoj që emri ka vu, shkoj. Jam pallosh. E dim se je pallosh, sa është nevoja me na thanë. Pallosh, thot. Ta nimojmë pak këtë kamarieri. Është shumë i ngadalt. Ecër merë porosit, sa i avash është. Shkojmë, shkojmë këtu edhe do blejmë këtë experience plot na rritet veni. 3, 2, 1, s'do jemi ma kaq ngushtë sa jemi tani. Jej, shiko se na ushtu. Wow. Po pse ashtu kështu këtë tokë, ma? Duhet me bo ca gjona me rinovu. Duhet me i vu këto kreta. Këto kreta duhet me i vu ke sell, ata shtypi sell, sell shtyp, sell, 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 sell. Në të i shit njërë këto kreta djemën të ndreqim pak këtë lokalin. Kemi për të ba pak më të bukur se sa është edhe që bukur. Këtë. Edhe këtë tokën këtu, këto kolonat me i pru pak ma jashtë. Shtypja sell edhe kolonat. Marrë se kam për t'i gjetë prapë ke libri këlla, prandaj jam të i shit. Sot kena me ndreq restorantin, kemi me e bo ma të bukur. U, e hoqa krejt. E bona mut. E bona mut. Okej, shkojmë. Shkojmë me decorates. Jo, që decorates? Restaurant tables, jo, asa jo, këtu është. Walls. Qa druni të vejmë kënej? Qa druni duhet me vu kënej? Dru i bukur, interesant me qanë mrapa. Mu po më pëlqen. Po shkon me këtë pjesën tjetër, të shpisë. E, të shohim për ndaj tjetër. A këtë vuna po, këtë pa ta vu? Ja, së pëlqen ky. Ky? Ja, s'ky shumë këtë që pa ngjyrë, pa lidhje. Ky këtu? Okej. Shumë i bukur. Për këne mrapa që ka super ky. Au, ata veket? Ky më rëmeja se ka pëlqen shumë bukur. Okej, mos. Mos, që bone më, e vuna gabim, e vuna mrapa, duket. Ajo. U, si ka me dal lokali, ka me u bo super. Keni për ta pa djema në fund të lojës, se kam për ta qu deri në fund këtë lojën si kam për ta ba. E në harrova mi u thanë, mos, që ka? E në kam harru mi u thanë se kam marrë ca ushqime të reja në menu, kam që ato ushqime, kam marrë mishën në shkop, kam marrë menu, kam marrë dhe ca gjana tjera. Sa interesant të bë. Po kjo ma prish mu, kjo këtu. Nuk është, prit pak, prit. Prit pak. E, okej. Jo. Do të kishim vu një ngjyrë tjetër. Prit ta heqi pak. Delete for. Shikoj këto xhamat krejt janë shumë interesant, duhet të hap. Sell. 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 Oh, ja kam heskrit. Prit pak, tani. Kët. Sell. No. E pyt. He, bre, ka njerës mune me bë. Shkojnë që kemi për të bë. Dudes. Kemi për ta. Pse s'mundem? Ha, tani. Sell, sell, sell. Ti prishëm edhe këto, sell, sell, sell. Sell, prit, foto këtu. Sell. Këto janë shumë të bukur këto tavolinat. Sell. Sell. Move. Jo, mërë. Storage. Ti marrim këto lekë se kur kanë lekë në tavolinë nuk na lajnë. Mirë është ta kisha mshel restorantin, po s'mundem tani për momentin me e mshel. Sell, sell, sell. Shkojmë që kemi bërë të ba tani. E, shkojmë. Shkojmë, doors, shtypim këtë dronin, jo këtë, cilin dru pa të këtë dronin këtu, edhe e shtojmë. E shtojmë, edhe një kemi për të ashtu, boll. Tani do bëjmë gjam, me gjam. E, prit, më duket se kemi va pak si shumë këtë sell. Do vejmë një gjam. E, walls, këtë. Do vejmë këtu. A di që kam për të ba, kam për ta ba kështu me lanë jashtë këtë. Po shumë i vogël. Ta vej një derë. Kjo është derë. Okej. Shumë e bukur. Shumë interesant po del. Shkojmë tani do bëjmë plus kënej ta shtojmë, jo me gjama, s'kam për ta shtu me gjama, kënej kam për ta shtu me gjana tjera, me ku janë ato? Jo, të e lejmë poshtë kështu. Kemi për ta shtu me këtu jo, këtu jo, po këtu, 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 me gjam. Shkojmë. Shkojmë sa e bukur ka për dalë. Një. Dy. Po, sa e bukur do të dalë. Pse s'vet tu në mes, më burë? Ha. Okej. Okej. Dhe vedi një derë këtu, në mes. Për 2 sekonda. Shyqyr kam lek bona, kam punu jashtë videos. Në kam bëhet si lek se mos të kisha lek tani as i gjasë do mund shumë me ba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Këtu do të la derën. Hec edhe një. Edhe një. Edhe një. Edhe një këtu. Edhe një këtu edhe marova me këtë gjamin. Okej. Tani, shkojmë. Shkojmë këtu edhe dhe këtë litarin. Sa i bukur. A ta vej këtë, a thu? A nuk shkon? Po, shkon, shkon. Kuku, s'kam lek më, mor. Sa pak lek. Ai kuku për mu. U, djema, shikoj sa bukur e kam ba, mor. Restorantin. Super restorant. Video tjetër kam për ta hap edhe kënej, kam për ta ba ma bukur. Këtu kam për të shtu ndaj tavolin. Jo, prit ta shtojmë. Në rooms, jo, flooring, jo. Ah, nuk është këtu, mor, karriket. Undo karrike. Light, restaurant, tables. Unë do tham të vejmë këto karriket këtu, si patëm pas edhe çfarës. Edhe t'i vejmë një këtu. Okej. Një këtu. Okej. Edhe një këtu. Këtu. Të jetë shumë bukur. Edhe një këtu. Katër tavolina. Okej, tani shkojmë ke karriket. Table, jo table që janë tavolina, chairs, karrike. Tani, qa karrikesh me vu? Që atë vem prap njëjtët ato si kishim. Kolltukun po, se ky kolltukun pëlqete, është shumë i bukur. Këtë do vem prap. Edhe këtu të vej këtë. Ene. Po kënej a thua shkon? A thu shkon qështu? Okej, më të shko dhe. Po del shumë ngusht. Del shumë ngusht. Këtu mund të jetë bukur. Anë këtu është bukur. Okej, kënej. Se. Dalim tani këtë karriket, vejmë në një karrike tjetër kënej. Shif si futëm sa herë këtë tavolinat, që kam harru më. Futëm këtu, e vej. Atë vej karrike kënej. Po. Një karrike, dy karrike. S'ka ma lek. Kuku, s'ka ma lek. Le djema, shifim videon e radhës. O, prit ta marrë edhe këtë ushqimin e ri si më doli. Produkt. As më dha ushqim, vetëm më dha XP. Kjo ishte videoja, mos boni, mos harroni me bo like, subscribe edhe leni në comments. Në video tjetër kam për ta vazhdu, kam për ta ba ma bukur anej. Kënej kam për ta vu, ju s'kam për ta la me bar. Kënej kam për t'i heq, kam për ta ba pak ma bukur. Plus kënej këtë kuzhinën, kënej këtë kemi për ta hap, kemi për ta ba ngjyrë tjetër se s'më pëlqen. Edhe mirë pafshim, tung tung, shihemi në një video tjetër, mos harroni me bo like edhe subscribe se më ndihmoni shumë.